Hapja e dosjes stropoja katër buer së Liberation. Pak ditë më parë, SPAK mori në pyetje Aisha Haklajn, e cila për 12 orë dha dëshmi dhe dorëzoi prova përvoluese ndaj Berishës. Siç duket, ky fundit është trembur. Në një emision ai foli për herë të parë për këtë dosje dhe ka sulmuar familjen Haklaj. Berisha u shpreh se njëra nga motrat Haklaj, Zulfia, është vrasëse dhe ka vrarë dy njerëz në mes të kafenes. Sipas ti Haklajt kanë kryer më shumë vrasje në Tropoj se 100 vjet të marra së bashku. Njëra prej tyre është vrasëse e Mirfield, Zulfia, ka vrarë në mes të kafenes dy vet dhe absolutisht ajo ka vrarë. Është band shtetërore, ishin kapiten, oficer, të gjithë me grada ishin ata. Ata e nxjerrin se sipas tyre i kanë vrarë unë. Vërtet janë vrarë shumë, por kanë vrarë shumë më tepër dhe vrasjet e tyre janë më të shumta se të 100 viteve të marra së bashku në Tropoj. Tropoja ka qenë vend me shumë pak vrasje, thot Berisha. Ky fundit thekson se nuk ka asnjë njohje me Haklajt, të cilët i cilësoi band shtetërore me uniform. Sipas ti Haklajt i manipulonte Fatos Klosi, njeriu që ju vuri minat dhe i vrau. Ata nuk kanë asnjë lidhje me mua, kanë qenë shumë të lidhur me të majtën. I manipulonte Fatos Klosi edhe pse i vuri minat. Me mina u vran një pjesë. Nuk u avun kundërshtarët, u avun pasi u vran punonjësit e OSBE-s dhe u avuri shteti. E ka sjell në SPAK Klosi me Ramën që të bëjnë zhurm. Skapi është parti e mbajtë në PS. Haklajt u vran shumë, por edhe ata kanë vrarë më shumë. Ishin band shtetërore me uniforma, si do kem frikun nga ata, ajo është në misionin e Skapit, thot Berisha. Padia ndaj Berishës u bë një vit më parë, Muharrem dhe Zulfia Haklaj. Akuzojnë Sali Berishën dhe 14 emra të tjerë si të përfshirë në vrasjen e djemve të kësaj familje. Në SPAK dëshmoj për 12 ora Aisha Haklaj, vajza e madhe e familjes, e cila bën përgjegjës për vrasjet Sali Berishën. Në padinë që babai dhe motra e saj kanë dorëzuar, Berisha akuzohet si përgjegjës në shumë episode. Ndërkohë që ata kanë kërkuar të thirrën si dëshmitar një numër i madh personash. Po ashtu ka edhe prova shkencore, audio dhe video, si dhe një dëshmitar sekret që hedhin dritë mbi këtë ngjarje dhe lëkundin pozitat e Berishës. SPAK-ut i është kërkuar të pyeten në cilësinë e dëshmitarit shtetasit Muharrem Haklaj, Hamdi Haklaj, Aisha Haklaj, Zulfia Haklaj, Jahom Ulosmani, Zeta Gjia, Manush Selivrada, Drenic Haklaj, Bujana Basha, Luljeta Selivrada, Bylbylanaj, Hazir Dega, Nureddin Dega, Sokol Koçiu, Azgan Haklaj, Selim Kërnaja, Ali Gjoni, Besnik Vidrica, Shpend Alim Ulosmani, Nduaj Gjeloshi, Gjyk Nokashiqi, Latif Nokashiqi, Fatmir Daka, Fatmir Arif Arifaj, Gani Kërnaja, Avdi Buçpapaj. Gjithashtu në kallëzim penal thuhet se do të deklarohen të tjerë persona pasi të ketë filluar procedimi penal, sepse janë të rrezikuar me jetë në qoftë se do të deklarojnë për sa kanë parë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.